A ka fillu ka pak shtashtë në Kosovë, dhe më thonë, ma mirë është, egzistën një farë disponimi për sha, nuk e kumë po ma herë që të senë. Nëse s'ga bëje pruni pak edhe Albinia, vëdin, edhe pak klosa qeverisë. Se... Nuk e di, nështë adha jo ka ndiku mirë, po unë mendoj prej pandemi se mrapa, po. Ka posë shumë zhvillim të madhë shau, ka posë hovë, dhe më thonë, në për tretë butën. Tretë butën. Bile ka dalë një statistikë në Amazon, sa so shau ishte shqit gjatë kohës pandemisë, se njerëzit në përshpija s'ka posë... Ndikoj pak edhe i filmi Queen's Gambit. Edhe Queen's Gambit, Mustaro, edhe ka posë ndikim shumë të madhë. Aha. Ato gjashtë seria so kanë qenë, edhe ka posë ndikim shumë të madhë. A ke këshyrë? E kumë këshyrë. Qështu ka dukë? Mu më ka pëlqyer shumë për arsye se ato pozita që i kanë vendosur në loj, aha, kanë qenë shumë reale. Okay. Nuk kanë qenë për shkakun të vendosni, po luhet loja asha, ndoshta nuk janë të vendosni figura të mirë. Domethënë ata i kanë marrë me detaje edhe çato që ai kanë vendosur në tavolinë. Uh-huh. E qyshe po është mrapa, më duket edhe Kasparovi ju kishte ndihmuar për pozita. Ai ju kanë ndihmuar Kasparovi. Ju kanë ndihmuar që domethënë me dalë sa më mirë filmi. Sado që ai personazhi nuk është i bazuar në një ngjarje të vërtetë. Ngjarje të vërtetë. Është fiktiv, mirë po ato pozita që janë zhvilluar gjatë lojës së sinjore ka qenë e hatashme. Aha. Edhe normalisht unë si shajs më ka pëlqyer shumë, po ju ka pëlqyer edhe të tjerëve, ndoshta që se pëlqen lojën e shohët. Okej. Okay. Atë ka pasur se anë të eksagjeruar, për shembull ato hopa që ai përdor ka ato s'kan bëjnë me shakurja. Po, edhe që është ke vizionet konal që kështu ke lojën. Ajo edhe ndodh se për shembull ka shumë shajsa që ndoshta nuk e përcjell tavolinën e shohët hiç. Për shembull unë mund ta më zhvillu një lojë me ty pa e qyr shohën hiç. Ja, ja. Po, e zhvilloj. Ti vetëm thua ke luçi të filon fushën, unë e zhvilloj për shkak të pa e por tabelën e shohët hiç. Mos. S'kam nevojë me pa po tabelën. A den se e kam kry. Mirë po puna është që jo çaj ekstrem so shkoj ti ajo, a den? Ani unë ti duna me lut lojën ti, unë të kallzoj ku lujta, edhe ti vazhdoj luje çashtë, domethënë banëm hor tamam apo din. Mos. Ti kem kallzu për shkak të koordinatat, a den me ta. Ti më di kallzu koordinatat. Ama të meta bosh kur un pyete për kryemirë se ç'është duhet, nuk arrita më shpjegova, a den? Unë ato e kumë fitu 2504 e kumë rrinë një moment live në gjatë të olimpiades në Chennai, njëna prej kriterëm, e duen edhe 3 në orma, 2 i kumë fitu, një e kumë fitu kërë më shpal në në kampion me zëtarë që jo është mojtë në Malzi, një e kumë fitu, po kjo është që e kumë fitu 2 në ka qenë me 7-0, këtë e kumë fitu në kupë të klube, vëse na i thojna është si Champions League në futbol, nëse barazon ekipet më të mirat të shtetë të Evropës, marrin pjesë. E tash më duhet edhe një, mirë, po më duhet me 19 lojë. Po e treta duhet me 19. E 19 i ka veç olimpiada dhe evropiane. E këtë vit olimpiada bëhet në Hungari, se shoshtë jashtë ciklit olimpik që më bëhet gjitha 4 vjetë, se nuk e njojnë si sport olimpik, okay. Nuk më bëhet pare që më bëhet në sport e tjera.